Rekord rastesh nga COVID-19 në Shqipëri. Ministri i Shëndetësisë së Shqipërisë ka raportuar sot se gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 420 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19, nga të cilët janë konfirmuar 93 raste pozitive. Ndërkohë, 4 qytetarë nga Durrësi, Tirana, Elbasani dhe Shkodra nuk kanë mundur të mbijetojnë. Ministria raporton se 8 pacientë ndodhen aktualisht në terapi intensive dhe 4 të tjerë janë të intubuar në gjendje të rëndë. Ndërkohë që vetëm 6 persona janë shëruar. Policia e shtetit shqiptar ka njoftuar se situata e kufizimeve televizjes së shtetasve me Kosovën dhe Maqedoninë e Veriut është e lirë. Ndërsa me malin e zi mund të lëvizin vetëm persona që posëdojnë një dokument të lëshuar nga laboratorët akredituar të testimit të COVID-19, jo më shumë se 48 orë më parë, ku vërtetohet se rezultojnë negativ në testin PCR. Sipas policisë, me Greqinë lejohet kalimi për shtetasit e pajisur me leje qëndrimi dhe ata të pajisur me pasaportë greke, kamion dhe për raste të autorizuara nga autoritetet shtetërore greke. Me vendet e tjera të zonës Schengen nuk lejohet lëvizje lirë shtetasve shqiptar, përveç rasteve të konfirmuara nga autoritetet e këtyre vendeve. Për të udhëtuar drejt Shqipërisë, kufiri është i hapur për të gjithë shtetasit e huaj apo shqiptar, sipas rregullave në fuqi, thuhet në njoftim.